Egli dhe Gjesi janë ndër emrat më të përmendura në rrjetet sociale, që pas daljes nga shtëpia më e famshme në Shqipëri, ata nuk janë parë asnjëherë bashkë, por së fundmi, fancat kanë kapur një detaj mjaft interesant. Si Gjesi, por ashtu edhe Egli kanë publikuar Insta Story duke bërë reagime të njëjta të fytyrës. Ndjekësit e tyre i kanë komentuar dhe kanë pëlqyer pozat që ata kanë bërë, por edhe kanë ngritur aludime se këto sinjale tregojnë se Egli dhe Gjesi janë përsëri bashkë. Ne vetë një pyetje, a është ky një ngacmim mediatik apo thjesht rastësi? Këtë gjë nuk dim ta themi me siguri, por e dim vetëm ata të dy. Nga ana tjetër, siç u deklarua dhe ditën e djeshme, Egli ka vendosur karrierën e duart e menaxhmentit të Jetmir Aga dhe Çelik Lipajt. Ndërkohë, ndjekësit kanë pritur me padurim një reagim apo urim nga Gjesi për këtë hap të rëndësishëm të Eglit. Megjithatë, këngëtari ka zgjedhur të qëndrojë i heshtur pa bërë asnjë veprim publik, ndërsa nuk përjashtohet mundësia që në privat të ketë dërguar një mesazh për Eglin. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.